Ara, s'ka makina e si, kur njeri ka edhe një vend dytësor për vez vendingës, që ndjejë si shpirët e menzi sprat me shkuat, ja. Po, sa shesh kur është në deti. Oh, deti, që thujnë, buke krype zemër, buke djatë dhe qatë, veç deti edhe plazha. Grejt, e ti që monument i kryesori, Ulqinit, është kaloja e Ulqinit, sa e bukur është, sa e mirë është, farë pamje. Të ka shku ndo njerë në vend, me hapë lokal në kalo, ose pëse se ke hapë bambu në kalo? Dyat. Të kësha hapë bambu në kalo në atë kohë, ka shku men, du kalon shumë, edhe unë e thëmë gjithë, të shkon që kjo kalo, veç 5 km jashtë Ulqinit, njerës të këshin pagu edhe 10 euro një kafe, veç me kona aty. Po këtu përshkak të kulturës që i kemi na, përshkak të në vlerësime të vlerave tona, nuk vlerësohet që atë shumë, për që ata në kalo frekuentojnë kryesisht mësafirë të huaj, të shtetit dhe tjashtme që trendi, së në mësë para pandemis, tash peharojnë aqit vetë pandemis, trendi është në rritje tjazakënshme dhe kaloja ka pas një bëmë shumë të madhë viteve të fundit të turizmit. Për që ata nuk ku mujtë para për 15 vjetë me bodi që kanë kalo, edhe pse edhe në atë kohë ka pas lokale të bukura në kalo edhe të mira që kanë punu. Po me konceptin tonë të punës nuk ku përshtat atëherë, nuk do me thonë që s'kena me bodi që kanë kalo, nuk do me thonë që nuk jena që dhe të kaloja, kështu që kaloja është e juna. Kaloja është e juna, na kemi po edhe pak pas pak një storje që ka të bëj me kalon, ti këna që marë si kullën, ku e kemi Valmirin. Valmir?